Eshtrat e një personi që dyshohet se ka vdekur rrëth një vit më par, u gjetën pas ditën e të djeles nga policia pas një telefonate të dy qytetarve në zonën e selitës. Dyshimet e policis janë se personi mund të ke vdekur për shkajqe aksidentale, dërsa pohetohet edhe pista e vrasjes. E që dyshojt se i përkasin një personit të seksit mashkull u dërguan me njëherë nga i tuisit në institutin e Miksis ligjore për të egzaminuar nga specialistët për kazës. Nga këshurja e kryer në vendin e nxarist, ekspertët kanë vëndëre se trupit të personit i mungonin gjymëtyr, që dyshojt se mund të jenë shpërndar nga brejtësit apo nga kafshët. Si baset tuesve, e janë gjetur të shpërndara në një perimeter për rreth 30 metrash nga njëra tjetra. Dushimet e ekspert dhe kriminalistik dhe mjekve ligjor janë se eshtrat shtrat mund i përkasi një personi që mund këtë qenë në moshën 35 vjeqare. E tu kanë marrë dëshmit e dy personave që kanë gjetur e shtrat ndërsa kanë kryer këqyrin e teritorit si dhe të zonës për rreth. Ekspertët mjeko ligjor dyshojnë se viktima mund të këtë vdekur nga shkaqe naturale, por nuk përja shtojt mundësia që a të jetë vrarë. Për të zbuluar identitetin e ti, Policia pritë të verifikoj të gjithë denoncimet mbi personat e zhdukur gjithë vitit kaluar. Për ashtu e të esit pritë të thrasin individa po familjet të cilat kanë denoncuar shtuken e të afrmve të tyre për të bërë të mundur identifikimin e personit.